Në bateri kam qenë, në bateri kam qenë, ju lutem jo me duar, se e kam shumë besdim me këtë. Oh, më përqen. Në bateri ku shkoja, lanë fusha, do më thënë, më thoshtë të mua rezi, se do më aprishësh këtë qelestonin, unë shkoja, dhe nuk dija fare, do më kam qenë shumë, as vesh, as një gjë, po kam kuptuar që njeri unë jetë, bënë çdo gjë që do t'a bëj. Çdo gjë. Pa. E kam pasur veshë që si bia, e bia këshu. Këshu më, idiot fare. Aha. Sot unë mund t'arrit luaj. A mund t'esht të lutëm tani në këto momente? Po, po vetëm se duhet të... Në qëfar ore? Në shvesha! Jo. Po regulloj mikrofonin, moj se më ra, jo, që me ndove ti? Ua, mos prek shkëtë se... Qa do të provoj, Roza? Të provoj si qitë. Apej do të fëmi, apej do të bateri. A mund t'esht për këna i sinë tonë? Ti biesh pak bateris këtu në Why Not? Ajde, Rubi, pak te, se ne Why Not jemi spontan. Toksisit jemi, vla, vazhdojnë. Hajt! Se më vëzdam. Se më vëzdam. A të desho jetë, a të përvoj jërë. Hajde. Falenderit, po sa pa e dojgja bateri. A që vazhdoj një gitarra, me. Vlaj, se në zirë bukën kalamojve me kodin. Pastaj, mas të qava baterin, do këpuzet e latë gitarës dhe imin rëjnë. Jemi okej.